Të ndëruar koleg, të ndëruar qytetar, si që tha, sot do kaloj një akt, është një kredi për OSHE-n. Një kredi që qytetarët duhet të dinë që do paguhen nga ato vetë, do të paguhet nga qytetarët. Do paguhet nga qytetarët, si që paguhet çdo kredi, po merret çdo ditë me tepër kredi, jo vetëm nga OSHE-ja, po nga qeveria shqiptare. Kjo kredi nuk do të ishte një barë për qytetarin nëse do të menaxhoj si duhet. Menaxhimi, një fjalë që u përsërit shpesh këtu dhe me drejt, menaxhimi skandaloz i OSHE-s. Ose të themi një parafolës, kolegi imi tha bankomati i qeverisë, unë do të thoja arka personale e bosëve të rilinjes, sepse bankomati ka disa limite. Jep para, por një limit caktuar. Arka është arkë, merret aq sa duhet, aq sa kanë nevojë bosët e rilinjes. U fol shumë dhe është folur këtë ditë sikur kriza është ndërkombëtare, padyshim që është ndërkombëtare. Absolutisht. Ka drejt ministra që thotë për çmimin e gazit apo të naftës, sepse janë produkte që blihen në bursë, që importohen. Energjia prodhohet në Shqipëri. Zonja ministre, është keq menaxhimi. Është keq menaxhimi. Kriza energjetike botërore ka ardhur si rezultat i shumë faktorëve. Kriza energjetike në Shqipëri do të ishte shumë më pak e ndjeshme nëse do të menaxhoj si duhet. Ju keni referent qeveritar, ju jeni më të mirë, ju keni bërë çdo gjë më tepër se çdo qeveri, çdo qeveri e më përparshme e të marrë së bashku. Jo më larkë se sot. Kryeministri tha, kam takuar më tepër njerëz se gjithë kryeministrat së bashku të 30 viteve të demokracisë. Jam i sigurt që edhe më tepër se sa gjithë liderët e Ballkanit. Kjo është e pa diskutueshme. Skënderbeu i tyre, Odiseja, i gjithë pushtetshmi. Çfarë ndodh? Sot i gjithë pushtetshmi gjendet në krizë. Detyron ministren që t'i drejtohet qiellit, që të vijë shiu. Apo jo? Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Odiseja, Skënderbeu i tyre ka dështuar. Të nderuar qytetar, të nderuar koleg, a keni parë në këtë ditë megafonin e katastrofës të ketë bërë qoftë edhe një tryezë me ekspert? Ai që nxjerr në televizion çdo takim për çdo projekt tridimensional që nuk realizohet asnjëherë në Shqipëri. A keni parë të bëjë qoftë një tryezë? A është bërë një tryezë me ekspert për të gjendur rrugë për të lehtësuar dhimbjen, sepse dhimbja është shumë e madhe. Dhe unë tani do të tregoj disa nga arsyet. Unë do të përdor edhe shifra. Ministra mund ta ketë në dëshirë apo jo, po unë do të përdor shifra. Do ta filloj me keq menaxhimin e kaskadës. Kaskadës Fiers Koman Vaudes. Zonja ministre, pse? Zonja ministre, duhet të them që në debatet që kemi pas në komision i qëndron dy koncepteve teknik. Optimizimi dhe niveli teknik. Pa dyshim. Ka të dhëna, energjetika dhe hidrocentralet nuk janë shpikur sot, as nuk janë ndërtuar sot. Ka manuale. Pse, zonja ministre, në qershor, keni prodhuar, kur çmimi në bursë ishte vetëm 75 euro, keni prodhuar me 125% të kapacitetit, dhe me thanë mbi nivelin teknik. Në muajin korrik me 160% të kapacitetit, dhe me thanë keni prodhuar më tepër se sa nivelli teknik, dhe në muajin ngusht me 125% të kapacitetit. Përse, zonja ministre, kur çmimi në bursë ishte 75 euro, sot është mbi 300 euro. Pse? A mund të shpjegoni? Gjatë debateve në komision, zonja ministre, për të zhvlerësuar disa dhëna që dhashun, tha, duhet i telefonosh rojes e hidrocentralit që t'jep dhëna. Unë i telefonova, me të vërtet i telefonova rojes e hidrocentralit. A i kishte dhëna për të tre hidrocentralit.
dhe të sakta, të orës, data 28 tetor, ora 10, sot. Shikojeni, ju lutem, shikojeni. Doja lë ministres. Qarë thot? Kuota sot, 267.56 metra. Punohet me një agregat në fjerës. Me dy agregate në komën, me asnjë agregat në vaun e dejës. Ju lutem, zoja ministre, mos bëjmë kakofoni. Flasune, flitni ju. Flasun, flitni ju. Po kalon koha, ju lutem. Janë nivellet strategjik, janë nivellet e rezervës energjetike. E përmendni zoti me diu. Ligjërisht, ose toja e ka për detyrë që të bëj publikimin e këtyre vlerave, që të tregoj popullit se edhe sa rezervë energjetike kemi. Ju a them unë, kemi edhe për një muaj, në qofë se do të punojnë gjithë sistemi energjetik. Kjo kuot është vetëm 14 metra në fjers mbi nivelin e zero, ati nivelin kur turbinat dalin mbi nivelin ujë që nuk prodhojnë më. Dhe me, si mas parametrave teknik, ato prodhojnë maksimalisht në 280.000 megavatorë. Plus 20 dhe 20 vaudensi dhe komani, pa kërënësi ka. Ky është menaxhimi, ky është keq menaxhimi, zonja ministre. Kalojmë të një element tjetër. Të gjithë e dim që OSHE-ja është fabrika e punësimit e preferuar e rilindjes. E promovuan drejtorin, e bën komisar politik në një qarë. Pa dyshim që të ta bënin. E mani mën, ato 2700 vetë të denoncuar nga opozita, që kishin marë rezidencë në për kontenjerë. Qëfar ishin ato? Punojës të OSHE-s nga gjithë Shqipëria, që shkonin për të dhënë votën në 2015. E kishin quar me forcë atje. Në 2017, fondi pagave i OSHE-s për 6200 punojësit, paka shumë, ishte 29 milion euro. Në 2018, brenda vitit, shkoj 29 milion euro, 20 milion euro më tepër në vit. Për 3 vite, është kredia që ne duam të marrim sot. Janë 60 milion euro që ne sot po kalojmë këtu. Vetëm nga fondi pankave, Mosval janë super specialista, aqë specialista janë sot, janë patronajista shumë të mirë, pa dyshim, aqë specialista janë sa vetëm për një defekt teknik në Shkodër, para 3 ditësh, lanë pothuajse gjysmën e qytetit, e kanë lënë pa drita 6 orë, derisa ka ardhur grupi i gatshëm nga Tirana. Më kuptoni ku jemi. U fol për investimet. 640 milion euro investime. Në 2013, OSHE-ja ka pasur 4170 punonjës. Sot ka 6800 punonjës. 640 milion euro në automatizime, në sisteme smart e tjerë e tjerë. Kushdo e kupton që kur harqon shumë në automatizim, ul numërin e punojësve. Por jo, ne e kemi rritur. E kemi bërë 6800 për efekt elektoral. Këto gjëra duhet përgjigjet ministrja dhe komisari politik i Durrësit. Tjetër, u përmend bursa. Ato që janë jurista, që merren me të drejtën tregtare, e kuptojnë. OSHE Group, dalin dhe thojnë për OSHE Group. Kushdo e din, OSHE Group, grup nuk ekziston në legjislacionin shqiptar. Në legjislacionin për tregtar dhe shoqëri tregtare nuk ekziston termi grup. Pse e kanë bërë? E kërkonte Sekretariati i Energjisë, por u donte gjithmonë komisari politik ta kishte çdo gjë në dorë. Dhe këto tre kompani që duhet të funksiononin si kompaninë vete, funksionojnë me drejtimin strategjik të komisarit politik. Pse? Lidhet edhe me bursën kjo. FTL-ja, furnizuesit i tregut lirë, blen energji, po e blen nga ndërmjetësit. Nuk e blejnë në bursë, po ja tha mund zoti me diu. 20 milion euro është regjistrimi në bursë. Dhe duhet bëhej që mos të kishim nevojë ne që të blenim nga ndërmjetësit. Kjo është strategji. Por nuk na intereson, sepse në bursë ne nuk dim se me ke kemi të bëjmë, se kujt ja blejmë energjinë. Kjo është realiteti. Këto janë vetëm disa nga shkaqet. Diversifikimi i energjisë, do flasim një herë tjetër. Këto janë vetëm disa nga shkaqet, disa nga abuzimet e sotme në sistemin energjetik. Për çështje që ka kryeministri, për çështje individualiste dhe vetëm për interesat e veta. I gënjeu
naftëtarët e Ballqit. Sot ato janë në rrugë. I gënjeu para fushatës për t'i marrë votën. Sot ato janë përsëri në rrugë. E turpshme. Bën investime në kryj 130 vjet të helmuar. Kjo është përqasja e qeverisjes. Prandaj drejtësia duhet funksionoj, jo se do sjell energjinë, por do sjell një rrezë drite, një rrezë shpresë për të ardhmen. Dhe për sa i përket dritës, kjo qeveri na premtoi Prometeun të sillte dritën mbi tokë, solli, gjeneratorët dhe errësirën. Faleminderit.